Presidenti francez Emmanuel Macron propozoi që koalicionin ndërkombëtar i cili lufton shtetin islamik në Irak dhe Siri të zgjerohet për të përfshirë edhe luftën kundër grupit militant palestinez të Hamasit në Gaza. Duke folur në krah të kryeministrit Benjamin Netanyahu në Jeruzalem, Macron theksoi se Franca dhe Izraeli ndajnë terrorizmin si armikun e tyre të përbashkët, por dha shumë pak detaje se si mund të përfshihet koalicioni i 10 vendeve të udhëhequra nga SBA. Macron paralajmëroi gjithashtu mbi rrezikun e një konflikti rajonal. Lufta duhet të jetë e pamëshirshme, por jo pa rregulla, pasi ne jemi demokraci që luftojnë kundër terroristëve, por që megjithatë respektojnë ligjet e luftës dhe sigurojnë qasjen humanitare. Demokraci që nuk shënjestrojmë civilët në Gaza dhe askund tjetër. Kryeministri Benjamin Netanyahu ndërkohë zotua të shkatëroi Hamasin, duke e cilësuar luftën e vendit kundër tij si një test për perëndimin dhe civilizimin. Ai paralajmëroi për pasoja të paimagjinueshme nëse Hezbollahu do t'i bashkoi konfliktit. Nëse Hamas del fitimtar nga kjo luftë, ne do të humbim. Europa dhe çdo kush do të jetë i rrezikuar. Prandaj betejë nuk është vetëm e jona, por edhe e Amerikës, Europës apo civilizimit. Vizita e Macron në Izrael vjen pasi ministrat e jashtëm të BE-s e patën të vështirë të dakordsoheshin mbi një deklaratë për pauzë humanitare për të lejuar hyrjen e më shumë ndihmave për civilët.